Kurani na urdhëron që të sakrifikojmë. Allahu i madhëruar në ajetin 69 të surës Ankebut thot, Bismillahirrahmanirrahim, Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ata që përpiqen që luftojnë dhe sakrifikojnë për çështjen tonë, sigurisht ne do t'i udhëzojmë drejt udhëve tona. Vërtet, Allahu është me punë mirët. Në këta ajet, flitet për ata që përpiqen dhe që sakrifikojnë, të cilët Allahu i udhëzon në rrugën e ti. Por, kush janë ata sakrifikues? Janë ata që sakrifikojnë me vetat e tyre në rrugën e bindjes dhe të adhurimit të Allahut. Janë ata që sakrifikojnë në largimin prej mëkateve. Janë ata që sakrifikojnë në shtypjen dhe frenimin e epsheve të shfrenuara. Janë ata që sakrifikojnë në thirrjen e njerëzve në rrugën e Allahut. Janë ata që sakrifikojnë në kryerjen e urdhërit në të mirë dhe të ndalimit nga e keqja, duke përdorur të gjitha mjetet e mundshme si ato elektronike, gazetat, revistat, radio, televizioni e të tjera. Janë ata që sakrifikojnë në rrugën e pajisjes me vlera dhe moral islam. Janë ata që sakrifikojnë në edukimin e të tjerëve me edukatën e profetëve dhe të dashurve të Allahut. Janë ata që sakrifikojnë në përhapjen e vlerave humane dhe njerëzore. Janë ata që sakrifikojnë në ndjekjen e profetit dhe të mësimeve të tij të larta e të familjes së tij të pastër. Janë ata që sakrifikojnë në përhapjen e fjalës së Allahut. Janë ata që sakrifikojnë në përhapjen e paqes dhe të lirisë. Të gjithë këta, Allahu do t'ja tregojë rrugët e ti që të çojnë në xhennet. Qofshim prej atyre.